Në dy fotografi të publikuara në rrjetin social Facebook, fërzëllësi i Kosovës në gjudo driton Kuka ka treguar për ritmin e rikuperimit të kampionës së botës Majlinda Kelmendi. Kelmendi që ju nështrua një intervenimi kirurgjik para dy javësh, duke se përbëm për parim të shpejt gjatë rehabilitimit të saj në Sloveni. Pas operimit, stafi mjekësori kryesuar nga doktor Florim Ramadani kishte deklaruar se përkthimin e Majlindës në gara duhet të pritet 5 apo 6 muaj. Mirë po Ramadani e Kuka kishin lënë hapësirë që varësisht nga faza rikuperimit dhe reagimi i organizmit të Majlindës, rikuperimi mund të jetë edhe më i shkurtër. Skitarët më të mirë sot u nisën në Slovenië e Kroaci, ku për 7 ditë qëndrimi do të kenë rastin të marrin pjesë në dy gara të ndryshme të organizuara në këto dy shtete. Është fjala për garat në Shkofia Loka të Slovenisë nga 13 deri në 16 shkurtë, pastaj nga 17 deri në 19 shkurtë skitarët do të marrin pjesë edhe në slemet të Kroacisë në aktivitetin tjetër të Federatës Ndërkombëtare të Skitarisë FIS. Përfaqësuesja e Kosovës do të paraqitet me Arbi Pupovcin dhe Vernor Gjurkajn të seniorët, si dhe të pjerë një rëtërin me Liri Kelmendin. Tash kom marë pjesë në gara të Slovenisë, të Kroacisë, Sloveni kom marë pjesë në gara të Shkofja Loka, Kroaci, Islime, dhe shpesi që kom marë vend mirë për kategori teme. Garat zhvillohen në dy disiplina në slalom dhe slalom të madh në konkurrencën e femrave e të meshkujve për kategori të reja. Dhe me thënë në krahasim me vitin e kaluam, janë më të përgatitur dhe mendojmë që dhe të korim suksese më të mira se sa vitin e kaluam. Gjatë qëndrimit në Sloveni dhe Kroaci, reprezentacioni Kosovës do të ketë 2 ditë stërvitje dhe 4 ditë tjera gara, ku do të pallavaçohet me garuesit më cilësor të botës nga 40 shtete pjesëmarrëse. Federata Botërore e Bodybuildingut dhe Fitnessit IFBB ka marrë vendim për njohjen e Federatës Kosovare të Bodybuildingut dhe Fitnessit. Ka qenë vetë kreu i IFBB-s, spanjolli Rafael Santoni ai që përmes një komunikate u ka bërë të ditur zyrtarëve kosovar njohjen nga ky organizëm botëror. IFBB është federata kryesore e bodybuildingut dhe fitnessit dhe ajo mban primatin e organizatës më masovike, më profesionale dhe po ashtu me numrin më të madh të shteteve anëtare. Edhe një sukses i sportistëve të Kosovës në garat ndërkombëtare. Kickboksieri nga Prishtina Ridvan Lasaliu është kthyer nga Zvicra pas duelit të mbajtur për titullin e kampionit të Evropës në kickboks në nivelin pro amator për peshën 67 kg sipas versionit VKU. Në luftë për titullin e kampionit të Evropës Ridvan Lasaliu kishte një kundërshtar të fortë me provojë ndërkombëtare gjermanin Shaib Kazami. Pas një lufte të ardhshme ai doli që të shënojë fitoren ndaj kundërshtarit me nokaut në raundin e dytë duke fituar kështu titullin e kampionit të Evropës. Po me një pregaditje 2 mujore dhe falë trenerav, une arrita që ta përfundoj meqin para kohën, që është në rundin e dytë. Dhe bresoj që kjo do tjetë vetëm një fillim në profesionalizm dhe do të kemë të ardhur në meqin me të pirongë, ku do të shumë një të ardhur me tafër do të luftoj edhe për titullin e kampionit botës. Duke përgëzuar Ridvan Lasaliun për suksesin e arritur në këtë version, kryetari i Federatës së Kickboksit të Kosovës Fatmir Makolli po ashtu ka falendëruar Federatën Botërore VKU për tretmanin që i ka bërë Federatës Kosovare duke e konsideruar të barabartë me të gjitha anëtarët tjera. Na kemi bashkëpunim me këtë federatë dhe ne njohim këto dhe jena shumë mirë njerëz ndaj tyre, se këta na kanë njohur neve që jush kurse na s'kena qenë ende shtet, edhe na gjithmonë kena mision falënderues. Dihet se Kosovë u mbajt edhe titulli i kampionit botëror ku ka qenë fitues ta emrin nxjisi për herë të parë. Gjithashtu kena kampion botëror edhe që u mbajt para 2-3 muajve që u mbajt në Gjakov, është Shpëtim Ahmetaj. Besoj që këtë rrugë Ridvani tash e ka trasuar edhe ky, edhe besoj që Ridvani shumë shpejt do të shtëliset edhe për, me titullin e kampionit botëror. Ridvan Lasaliu pas këtij suksesi synon që hapin e radhës ta bëj verën që vjen, kur do ta kërkojë edhe titullin botëror në versionin VKU.
Federata e boksit e Kosovës ka bërë të ditur se gjithçka është gati për edicionin e 7 të turneut të boksit Pavarësia. Sekretari i përgjithshëm i Federatës së Boksit të Kosovës, Mehmet Bugojovci, i shoqëruar nga gjyqtari ndërkombëtar Latif Demolli dhe kryetari jurist Fatmir Makolli, kanë shpalosur detajet e organizimit të këtij viti. Fillimisht në këtë konferencë të pranishme ju drejtua sekretari i përgjithshëm i Federatës së Boksit të Kosovës, Mehmet Bugojovci. Turneu do të bëhet me 15 diellën, në orën 12 ja fillon. Boksier të Kosovës e mjaft mirë përgatitur, shpresojmë se do të ketë lufta të mira dhe boks cilësor. Gjyqtari ndërkombëtar Latif Demolli foli për ndarjen e drejtësisë dhe pjesëmarrjen e ekipeve ku Kosova pritet ta ketë numrin më të madh të bokserve. Ja, që në fillim ne vesh kemi filluar me turnir ndërkombëtar siç ishim në DPC Llogaris, ky turnir i dytë për këtë vit i seniorëve. Besoj që do të ketë një luftë të mirë dhe boks perspektiv, nëse parasysh se edhe tre boksitë të tradicionit pranishën në Hungari, Azershala, Virat Suleman dhe Besart Kroos do të jetë prezente në këtë turnir. Kryetari jurist për vlerësimin e më të dalluarve do të jetë ish boksieri Fatmir Makolli. Gjithmonë ka qenë korrekt edhe juria, po më parasysh është boksieri trofet, boksieri më i mirë, çifte mund të tarak, boksieri vendor teknikë si gjithherë, s'ka nga bukur. Të na dhe pa më parasysh me kondi ku shiku se njofin buksin edhe do tjetë nivel saj përket juris gjithmon organizimit pe Federatës Kosovës si gabime s'ka pas kur. Në program prita të jenë edhe 10 luftra cilësore, drejsa turneu Pavarësia 2015 do të zhvillohet të djenë në orën 12 në Palatën e Sporteve në Prishtinë.